Si që kam informuar më parë, presim tani më është e konfirmuar që Pfizer-i do filloj lëvrimin e sasive të tjera hap pas hapi, duke nisur nga mesi i shkurtit. Vaksinat do të shtohen dhe numri vaksinimeve do të rritet sipas kalendarit, ama koha kur vaksinat dhe masa e numrit të vaksinuarve të kapus zinxhirin është ende larg në të gjitha vendet dhe është ende larg edhe këtu. Prandaj po e kaloj fjalën ministres për të dhënë një panoramë më të detajuar, por edhe një herë po e nëvizoj për të gjithë, duke filluar nga tregtarët, cilët të gjithë fleksibilitetin, të gjithë mirëkuptimin, të gjithë motivimin e autoriteteve shtetërore për të mos i ngarkuar më shumë psikologjikisht, por edhe për të mos i frenuar në rimëkëmbjen e vështirë pas asaj goditje që morën vitin e shkuar, nuk duhet në asnjë mënyrë ta marrin si një mundësi për të abuzuar. Pastaj dhe me radhë të gjithë tjerët, por sigurisht tregtarët kanë një përgjegjësi të posaçme pasi janë mjediset e tyre. Mjediset ku është dhe ndër veprimi më i madh mes njerëzve dhe ku është edhe rreziku më i madh. Nuk është rreziku më i madh në rrugë, nuk është rreziku më i madh në zyra, nuk është rreziku më i madh në shtëpi. Rreziku më i madh është pikërisht aty, ku është dhe ndërveprimi më i madh. Dhe nëse nuk duan të kthehemi tek masat e forta kufizuese, duhet sot të mos kërkojnë të nxjerrin maksimumin duke vënë në rrezik jetën e njerëzve dhe duke vënë në rrezik stabilitetin e sistemit tonë shëndetësor. Policia e shtetit ka pasur një fleksibilitet maksimal. Inspektoriatet e angazhuara në këtë proces kanë pasur një fleksibilitet maksimal. Ne nuk duam që policia e shtetit dhe inspektoriatet të hynë të dalin nëpër lokale, nëpër bare, nëpër restorante, nëpër klube, sepse sigurisht kjo nuk është më e mira për ecurinë e aktivitetit tregtar, apo nëpër qendra tregtare, apo nëpër dyqane e kështu me radhë. Por nëse nga ana e tregtarëve nuk ka reagim të menjëhershëm, sigurisht që do të ndodhë kështu. Patjetër që do të ndodhë kështu. Do të jetë policia e shtetit, do të jenë inspektoriatet që do ta imponojnë me forcë zbatimin e masave. Dhe natyrisht edhe me të gjitha gjobat përkatëse, të cilat do t'i rrisim. Së shpejti, në ditën e vijim, do të rrisim gjobat për lokalet, baret, restorantet, dyqanet, qendrat tregtare. Dhe do të bëjmë një shkallëzim sipas hapësirave dhe sipas kushteve
për abuzim. Unë e kam shumë mik Ermal Mamaqe, por është e patolerueshme që të mblidhen 1000 lekë të tër në atë formë siç ndodhi. Dhe përmend një emër këtu, i bindur që nuk mund të akuzohem se po bëj ndonjë goditje selektive, aq më tepër në kushtet kur është një personazh i mirë njohur për gjithë dhe i respektuar nga të gjithë. Është e pa tolerueshme. Është shembulli më i keq që mund t'japim kur kemi edhe detyrimin si persona publik t'japim shembullin më të mirë. Dhe kështu me radh lokalet në blok, lokalet në zona të caktuara në Tiranë dhe jo vetëm në Tiranë, lokalet më të mira, lokalet me më shumë fitime, lokalet me më pak dhimbje koke, të bëhen vatra ku kërcen Covidi me muzikë, është e patolerueshme. Megjithatë, edhe një herë përsërisë. Mirë kuptim për të gjithë, pa tjetër. Dhe kjo thirje është një thirje për solidaritet. Është një thirje për unitet. Është një thirje për të mos hapur të qara në një front që duhet të jetë i bashkuar ku secili los rolin e vetë, pa tjetër. Ku qeveria ka përgjegjësinë e madhe që të udhëheqë dhe të koordinojë të gjithë aktorët e tjerë, ku media ka përgjegjësinë e madhe që të nxjerrë në pah problematikat dhe shkeljet e rregullave, po ku ata që duhet të zbatojnë rregullat, tregtarët, biznesmenët, kanë përgjegjësinë e madhe që të jenë pjesë e frontit duke zbatuar rregullat, se ne nuk do ndahemi me njëri tjetrin dhe nuk do fillojmë luftën me njëri tjetrin ndërkohë që të gjithë bashku do të luftojmë virusin. Dhe virusi nuk vjen të preki duke zgjedhur as partit, as kushërinjt, as patriotët nga një krahin apo nga një krahin tjetër, po i prek gjithë. Drejt për drejt dhe pa parë fare majtas djathës.